Sido që të jetë situata, ne kemi një periud ku opozita shqiptare e ka kaluar duke u zvarritur në një moçal dhe në një konflikt të vazhdueshëm, e cila ka ka shbërë, si të thuash, aksionin opozitare që priteshe të ishte dhe si ka konsumuar energjit e demokratve, e opozitës në një farë mënyre, që do të thotë që në 2025-ën shkojnë më të dobët se që kanë qënë. Po pse i kanë konsumuar? Ne nuk kemi parë ndonjë aksion të jashtëzakonshëm. Pra prej muajsh, paktën prej tetorit e deri tani flasin për mosbindje civile, kryesisht brenda parlamentit, se protesta kemi parë vetëm në të hënën përpara kryesisë të kuvendit datë protestë që pam një ditë më parë. Por këtë vakum të zotit Berisha, kush do ta plotësojë? Sepse nga njëra anë një pjesë e demokratëve thonë që nuk po jetojmë momentin më të mirë të mundshëm, sidomos edhe me këtë që ndodhi me zotin Berisha, një pjesë thotë që pas kësaj do të ngrihemi edhe më të fortë, por do të ngrihemi kush? Sepse edhe dje pati një mbledhje kryesie dhe thirrja shkoi për grupimin Bardhi, që në këtë moment është mirë bashkimi. Pra, kemi parë bashkim brenda në institucione, por jo në aksion politik jashtë institucioneve. Janë bashk, nuk janë bashk. Ndërkohë që nga grupimi Bardhi nuk ka patur një përgjigje. Do të jemi bashk apo jo? Do të jetë zoti Bardhi ai që do të marrë në dorë, në thonjza, nëse mund ta themi, freret e partisë me zotin Berisha në arrest shtëpia apo jo? Nga vetë pyetja juaj, domethënë, duket se sa e komplikuar është situata, domethënë, sepse ne nuk kemi një parti demokratike e para, nuk kemi një frym të përbashkët dhe nuk kemi një qëllim për të përfaqësuar elektoratin opozitar. Nga të gjithë aktorët që përmendët, zoti Bardhi, zoti Basha, zoti Berisha, persona që i ndjekin dhe i mbështesin ata e tjerë me radhë, secili aty është në një përpjekje për të siguruar pozicionin e tij, pra krejtësisht një agent personale, një agent që nuk i shërben fare Partisë Demokratike, jo, por nuk i shërben fare, mendoj, as vetës së tyre, ata si politikanë. Se kanë ata që në këtë moment mendojnë për listat e 2025-s? Sigurisht, të gjithë mendojnë për atë. Madje asnjëri nuk mendon se çfarë do ndodhë me Partinë Demokratike. Madje asnjëri nuk ka në agent, në këndvështrimin tim, sigurisht mund të jemi gabuar, nuk ka në agent të ardhmen e Partisë Demokratike. Secili është në një përpjekje për të mbajtur atë copën e vogël që do ngelet nga Partia Demokratike ose ato copat e vogla siç janë bërë tani. Sepse ju përmendët grupimin e zotit Bardhi, po zoti Bardhi nuk është i qartë vetëm me agjendën e tij. Pra çfarë përfaqëson? Nga njëra anë deklaron se është në mbështetje të zotit Berisha, bashkimit të Partisë Demokratike, nga ana tjetër nuk del në protesta që do të thotë le pikpyetje të demokratët. Pra çfarë mund të mendojnë? Votuar si Partisë Demokratike, kthim të Basha nuk ka, sepse dhe zoti Basha nuk e do një kthim të tillë. Dhe nga ana tjetër, të gjitha këto lëvizje të paqarta, një herë jam, një herë s'jam, një herë mbështes SPAK-un, pastaj jam kundër vendimit të SPAK-ut, një herë shkojmë në gjykatë kushtetuese, pastaj nuk e deklaroj pse kam shkuar në gjykatë kushtetuese, pastaj kur merret vendimi, nuk e pëlqej vendimin. Është një kakofoni, një zhurmë e madhe, një paqartësi, dhe gjitha kjo jep një mesazh mbështetësit të Partisë Demokratike, votuesit opozitar, që këta nuk janë kërkuar, që këta nuk e kanë mendjen të bëjnë një program, një alternativë, e cila do t'i sjellin në pushtetin në fund-fundi për çfarë garojnë. Nëse ata janë të gjithë në përpjekje për të ruajtur vendin si opozitar, po e kanë të sigurt atë, nuk kanë nevojë për kaq përpjekje.